E dashur Shqipëri, kush të vrau kaq ngadalë? E dashur Shqipëri. Dikur ishe një zonjë e rëndë, një nënë që burrat e dheut e thërrisnin me nderim, Nënë Shqipëri. Ti ishe gurthemeli i krenarisë sonë, frymëzim i poetëve dhe armë e shenjtë në duart e heronjve. Bijtë e tu, ata që lindën nga trupi yt i rrëgjuar por kurrë i dorëzuar, ishin burra e grua që tundnin malet e sfidonin perandoritë. Emri yt përmendej me frikë dhe respekt në oborret e sulltanëve dhe në kupolat e Vatikanit. Linde Aleksandrin e Madh që mbajti botën në majë të shpatës. Linde Gjergj Kastriotin që bëri Europën të përkulej. Linde Nora e Kelmendit e Donika Kastriotin, gra që historinë e kishin në gjak, jo si dekor e zbukurimi por si zjarr që djeg çdo pushtues. Linde Ismail Qemalin Bej Vlora që valëviti flamurin e parë të lirisë. Linde Fan Nolin që foli shqip në gjuhën e engjëjve. Linde Nënë Terezën që bekoi botën me dashuri. Linde Adem Jasharin që u bë gur i pavdekshëm i qëndresës kombëtare. Por sot. Sot je e plaçkitur. Sot nuk të drejtojnë më bijtë e tu, por fundrrinat që ti nuk i linde por i keqrrite. Sot nuk të përfaqësojnë më burrat e dijes, por ata të llogarive bankare të fryra me djersën e popullit tënd. Sot nuk ulesh më në tryeza ndërkombëtare si zonjë me dinjitet, por të përfaqësojnë kriminelë të veshur me kollare, që nuk kanë as gjuhën tënde në gojë, as gjakun tënd në zemër. Ku janë bijtë e tu të ndritur, Shqipëri? A u lodhën duke të mbrojtur? A u dëbuan nga korrupsioni, nga padrejtësia, nga neveria që shpërthen nga çdo derë e shtetit tënd të kapur? Sot ti nuk frymëzon, ti i tremb të rinjtë e tu. Sot nuk lind më heronj, por largon trurin, syrgjynos zemrat, shuan shpresën. Sot je kthyer në një nënë që nuk e duan më fëmijët e saj jo se nuk të duan, por sepse nuk ke më gjoks ku të prehen, as përqafim ku të gjejnë ngrohtësi. Në vend të tyre, ke në gjoksin tënd Edi Ramën, që e pikturon pushtetin mbi shpinën tënde të përkulur. Ke Sali Berishën, që nuk di të largohet kurrë, edhe kur gjithçka rreth tij po digjet. Ke Ilir Metën, që llogarit më shumë lekët se jetën e një qytetari. Ke gjithë shokët e tyre, me emra të ndryshëm, por me të njëjtin fytyrë, fytyrën e hajnisë, pabesisë, tradhtisë. Çfarë ndodhi me ty, Shqipëri? A u tha burimi i dijes dhe dashurisë? A je lodhur të jesh nënë kur gjithçka që të lind sot të shet për një grusht pushtet? Ndoshta jo ti ndoshta bijtë e tu janë ata që u dorëzuan. Ata që nuk ngritën zërin, ata që u larguan, ata që e panë heshtjen si shpëtim dhe jo si bashkëpunim. Por ende nuk është vonë. Shqipëri, ti je ende gjallë, e plagosur por jo e vdekur. E sakatuar por me kujtesë. Dhe ata që ta kanë vjedhur nderin nuk do të të vjedhin dot përjetësinë. Sepse, edhe pse sot të kanë lënë vetëm, nën hijen e hienave të pushtetit, zëri yt nuk ka vdekur. Ai zë rreh në zemrat tona, pret të zgjohet, pret të shpërthejë. Dhe kur ai zë të shpërthejë, do të kthehesh në zonjë, jo thjesht të rëndë, por të pathyeshme. Siç ke qenë. Siç meriton të jesh.